Zoti Tahiri, kryeministri Rama akoma nuk ka bërë një publikim në lidhje me vendimin tuaj, por a keni marrë ju një mesazh nga ai, duke qenë se sa pak më parë se keni marrë nga dashamirësit e Partisë Socialiste? A keni marrë një mesazh nga kryeministri Rama në lidhje me vendimin? Unë nuk e kuptoj pse duhet të pyesni mua a ka folur kryeministri për këtë vendim apo jo. Duke qenë se nuk ka folur, a keni marrë ju një mesazh nga ai, e kam fjalën. Fare dhe rrugës drejtësisë i shkoi i vetëm përpara. Kjo është më e rëndësishme. Kështu që ma bisni si keni kuriozitet për çdo gjë përveç se vendimit gjykatës. Nuk e kuptoj. Faleminderit.